Mirë, Pahumbërko filloi më gjerësisht dhe do të ndalemi pikërisht për skandalin që tashmë po hetohet nga ana e prokurorisë së kryeqytetit në spitalin e onkologjikut këtu në Tiranë. Më shumë detaje pas zbulimit të skandalit nga ana e prokurorisë, ku tashmë Shqiptarja.com dhe Report Televizion ka të plotë edhe dosjen e këtij skandali në përfshirjen e mjekëve, por jo vetëm për sa i përket operacioneve, por dhe shitbereve të ilaçeve dhe shifrave të mëdha që qarkullonin. Edhe tashmë prokuroria ka arritur që të në këtë dosje, të cilën Report Televizion e ka tashmë të edhe të publikuar e gjeni me faqen në shqiptarja.com. Ne do të marim informacionet e fundit që vinë nga kolegja jonë, Gjoana Çalaku. Përshëndetje, Gjoana, atëherë besoj nga ajo që kemi lexuar edhe në shqiptarja.com, nga transmitimet tona drejt për drejta në Report Televizion, ka letim një shpërtim pas edhe të opinionit publik pas hetimeve dhe tashmë nga ana e prokurorisë Tiranës për atë që tashmë mund të quhet skandali i onkologjikut, cilat janë reagimet që vinë qoftë edhe nga pacientët nëse ke mundur të kontaktosh sot apo edhe informacionet të tjera. Nërtil edhe unë të përshëndes, atëherë unë jam e pozicionuar pranë spitalit të onkologjikut në qendrën spitalore universitare në Tereza, që prej orëve të para të mëngjesit, pra një ditë pas publikimit të hetimit nga Prokuroria e Tiranës, ku nxori në pa një skenë të ngritur nga 7 persona, ku tashmë janë marrë dhe 7 masa kundrejt këtyre personave, bëhet fjalë për numrin e personave janë 7, ndërsa janë mjek të onkologjikut, po ashtu koordinator të këtij spitali dhe administrator subjektesh të klinikave private apo të farmacive, të cilët dyshohet se kanë bashkëpunuar së bashku duke ngritur kështu një skemë korruptive dhe një aferë skandaloze, të cilët e kanë konsideruar të shumtë në fakt, pasi zhvasnin xhepat e qytetarëve dhe të pacientëve të cilët vinin pranë këtij spitali për të marrë shërbim dhe konkretisht bëhet fjalë për sëmundje të cilat janë tepër të rënda, për tumoret, pra dhe kancerat. Për të ndalur pak në lidhje me çështjen e hetimit, pra dyshohet të paktën thënë nga ajo çfarë po heton Prokuroria e Tiranës që bëhet me dije pranë spitalit onkologjik këtu ku unë jam e pozicionuar për mjekun Edmond Gashi, Alketa Ujmeri që është mjek e pranë këtij spitali, Brekina Qojazi Zëvendës, drejtoresh e QSU-s pra e onkologjikut dhe koordinatori i cili Emiliano Leila e të tjerë, pra edhe administrator të subjekteve dhe klinikave private, të cilët dyshohet në bashkëpunim me njëri tjetrin merrnin dhe hynin në kontakt me qytetarët dhe pacientët të cilët vinin pranë këtij spitali për të marrë shërbim shëndetësor dhe më pas i drejtonin ata drejt klinikave private për të kryer operacione apo çdo shërbim tjetër, duke ju thënë që duhet të prisni radhë në spitalin onkologjik dhe kjo për shkak të komplikacioneve apo problemeve të rënda shëndetësore nuk mund të pritej, pra sipas tyre gjendja shëndetësore e pacientit, dhe duhet më patjetër që të reduktonin afatin kohor duke u drejtuar drejt klinikave private, madje një gjë e cila është më e rëndë duke luajtur, duhet të thënë në thojza, duke ofruar pacientëve edhe përgjysmim apo ulje të çmimit fillestar, duke u thënë në një farë mënyrë edhe një nder për shkak të komplikacionit shëndetësor për ndërhyrjet. Por për të ndalur më konkretisht tek vetë zërat e qytetarëve, të cilët Report TV i kanë ndjekur që prej orëve 8 të mëngjesit kur janë dhe oraret kur vetë pacientët drejtohen pranë këtij spitali për konsulta apo për çdo lloj tjetër shërbimi shëndetësor, edhe pse duhet thënë në fakt një ditë pas qytetarët janë treguar pak më të stepur për të dhënë mendimin e tyre lirshëm të duke pasur parasysh se kanë dhe familjar të shtuar pranë këtij spitali dhe i trembën se mos do kenë penalizime apo i trembën jetës shëndetësore të afërmëve të tyre, por pavarësisht kësaj kemi pasur dhe pacientë të cilët dhe qytetarë të cilët janë shprehur të pakënaqur sa i takon marrjes së këtij shërbimi në onkologjik, duke u ndalur më konkretisht tek ilaçet, pasi sipas tyre thonë që janë në radhë të parë kosto janë shumë e shtrejtë dhe me të ardhurat që ato kanë të pamundur për t'i siguruar, por nga ana tjetër kemi pasur dhe raste të pacientëve të cilët janë shprehur që për shkak të orareve dhe datave të cilët ju është thënë që duhet të kryejnë shërbime të ndryshme qoftë këtu dhe ndërhyrjet kirurgjikale, kanë parë si alternativë të detyruar. Normalisht kuptohet për shkak të pagesave të drejtohen drejt subjekteve private, konkretisht spitaleve. Pra këto janë pak kënaqësi në fakt që ne shpesh herë i kemi të dëgjuar nga pacientët. Gjoana, vetëm pak mos më largo, qëndron në linjë, ka një deklaratë nga ana e deputetes së Partisë Demokratike Zheni Gjergji për sa i përket pikërisht skandalit në spitalin onkologjik. Ndjekim së bashku dhe rikthehemi. Nga Kuvendi i Shqipërisë, nëpërmjet kësaj deklarate e kërkese
për interpelancë urgjente me Ministrin e Shëndetësisë. Krimet në shëndetësi kanë emër dhe për të pasur drejtësi të vërtet, prangat duhet të kërcasin edhe më lartë në krye të punëve. Faleminderit. Ok, ishte deklarata e shkurtër e deputetes Gjeni Gjergji, e cila tash më kërkon interpelancë me Ministren e Shëndetësisë pas këtij skandali. Po, Gjoana. Siç po thoja pra Nertil, kemi qytetarë të cilët nga ana tjetër thonë që janë drejtuar shpesh në farmaci për të marrë ilaçe të sugjeruara qoftë nga mjeku, kjo ndoshta edhe për shkak të cilësisë së ilaçeve, por nga ana tjetër duke u referuar dhe hetimit të ditës së djeshme mbas se ka lidhje edhe me çështjen e bashkëpunimit, por kjo është diçka që i takon prokurorisë të Tiranës për ta hetuar këtë rast, por po them që zërat e qytetarëve e pohojnë dhe këtë gjë, ndërsa nga ana tjetër sa i takon shërbimit të marrë në QSOT, në fakt duhet të thënë që ka dhe pacientët të cilët ndoshta nuk janë ankuar drejt për së drejti për stafin mjekësor, por në përgjithësi ankohen për shërbimin për shkak të mungesës së pajisjeve apo për shkak të mungesës së medikamenteve, të cilët është një problem që shpeshherë kanë ngritur zërin dhe vetë qytetarët duke kërkuar ndihmë pranë medias, por po ashtu edhe pranë çdo personi tjetër të mundshëm. Ndërkohë, edhe në këto momente pas krave të tu ka qytetarë të cilët janë në radhë pranë spitalit onkologjik apo jo? Po Nertil, në fakt do të doja që ta mundsoja nëpërmjet të ndihmës së operatorit një pamje panoramike sa i takon në spitalit onkologjik në qendrën spitalore universitare Nën Teresa, siç po ndjekim, janë qytetarë të cilët duhet thënë që disa prej tyre kanë qenë prej orës 8 të mëngjesit që un kam kontaktuar më herët dhe i kam pyetur, të cilët po qëndrojnë në radhë për të marrë shërbim shëndetësor, ndërkohë që duhet thënë në fakt që ditën e sotme ndoshta edhe për shkak të interesimit të shumë mediave, të cilët pas skandalit të publikimit të ditës së djeshme, ndoshta është parë disi pak më shfryr radha në pritje, edhe pse ende kemi qytetarë që presin, por krahasuar me ditët e tjera dhe ankesat që shfaqen qytetarët në krahasim me ditë më përpara, ditën e sotme sikur ka pas një koordinim më të mirë edhe të radhës së pritjes, kjo edhe për shkak të prenisë së medias, pra siç po e theksoj edhe një herë, të cilët ndodhen jashtë ambientit të onkologjikut. Në fakt unë dua të theksoj edhe diçka tjetër që pavarësisht skandalit të ditës së djeshme dhe nuk mund ta zhvojmë as pak një veprim të tillë, por duhet të thënë në fakt që kemi edhe mjek dhe bluza të bardha të cilët punojnë me rigor, me seriozitet dhe japin ndihmën e tyre dhe e kryejnë misionin ashtu siç duhet, në fakt për të cilin ata e kanë marrë përsipër. Nuk mund të njollosim të gjithë bluzat e bardha për shkak të skandalit të ditës së djeshme. Në fakt, nëse mund të citoja sa i takon edhe ditën e djeshme kemi pasur dhe një deklaratë nga vetë ministrja e Shëndetësisë Albana Kuçiu, e cila nëpër media tha që është një akt i neveritshëm dhe duhet të merren të gjitha hapat administrative dhe ligjore për të vendosur drejtësi dhe për të shkuar pranë për të marrë ndëshkimin e duhur nëse rezulton një fakt i kryer këtu pranë spitalit të onkologjikut nga bluzat e bardha. Pra e ka cilësuar një akt të pa precedent dhe nuk mund të kaloj thjesht në hije, por duhet të vendosen për para drejtësisë të personat të cilët kanë dyrë të gjithë bluzat e bardha. Ndërkohë është paralajmëruar një protest, kur do të mbahet kjo protest? Është shtiru nga shoqëria civile apo... Po Nertil, në orën 19:00 do të mbahet tek rruga e Kavajës përballë Ministrisë së Shëndetësisë. Është një kërkesë e thirrur nga shoqëria civile, qytetarë të ndryshëm, është shpërndar masivisht në rrjetet sociale dhe përfaqësues të medias, të cilët kanë ngritur si shqetësim shpesh herë mungesën e medikamenteve në spitalin onkologjik të vendit dhe për të kërkuar një shërbim cilësor shëndetësor pasi shëndeti mbi të gjitha. Në fakt, unë për të kthyer sërish tek onkologjiku do thoja që radhët e pacientëve rezulton të ketë rast pacientësh në këtë spital dhe për faktin se janë të detyruar të gjithë qytetarët në vend që të vinë edhe të rrethëve për të marrë shërbim shëndetësor pranë këtij spitali dhe ata çfarë ne kemi mësuar më herët nga vetë qytetarët e shprehin dhe si një shqetësim tepër shqetësues pasi ju duhet të paktën ka pacientë të cilët vinë 3 herë në javë nga rrethet dhe për shkak edhe të kostove, po edhe për shkak të pamundësisë fizike shëndetësore të bëjnë një udhëtim të gjatë nga rrethet të largëta të vendit për të marrë shërbim shëndetësor dhe pa marrë parasysh pastaj edhe gjithë kalvarin e orëve të pritjes këtu në radhë për të marrë një shërbim shëndetësor. Pra është një tjetër shqetësim që qytetarët e ngrejnë her pas here sa i takon marrjes së shërbimit. Unë të falenderoj, faleminderit Gjoana për këtë raportim, për gjitha këto informacione. Nëse do të ketë zhvillime të tjera, më njëherë do të lidhemi me ju dhe kërkoni linjën.